Aksidentohet gazetari Alfred Lela, makina përfundon në Munellës një zhdukur. Përfundoi me makinë në Munellës, zbulohet gjendja shëndetësore gazetarit Alfred Lela. Gazetari njohur Alfred Lela dhe dy persona të tjerë janë aksidentuar mbrëmjen e sotme në malin e Munellës. Në Gjegjan të Pukës, automjeti me të cilin ata po udhëtonin ka përfunduar në Munellës. Mësohet se gazetari Lela ndodhet jashtë rrezikut për jetën ndërsa një prej të aksidentuarve ka humbur kontaktet me të tjerët. Automjeti aksidentuar ka përfunduar disa metra në thellësi. Lela dhe dy të tjerë ndodheshin në malin e Munellës për alpinizëm në dëbor.